kë komision nuk është vend spektakli. E premtuat ju spektaklin në fillim, thatë, oh, thot ç'a spektakli do ju bëj unë juve. Dhe do ta shihni. Mos më ndërprit. Ju dëgjova me vëmendje. Mos më ndër. Dhe do ta shihni. Mos më ndërprit. Pa mëse unë mbaj premtimin. Të lutem zotëri. Po. Mos më ndërprit. Spektakli i këtij komisioni janë vendimet e këtij komisioni, nuk janë sa herë deltin televizor. Sa herë deltin televizor, ky është spektakli yt. Nuk i intereson shqiptarëve. Vendimet e këtij komisioni. Ligji të fletë qartë që ky komision disponon me vendime. Dhe çfarë ka ndodhur? Institucionet shtetërore të kanë ardhur me kërkesa. E para një herë bën sjelljen e diversantit, sepse gënjen. Hap merr një gjysmë të vërtetë dhe përpiqesh që të hapësh panik në radhët e kolegëve të nderuar. Dhe ju thua Partia Socialiste ka bërë njoftim që nuk do zhvillohet mbledhja. Ndërkohë që duhet të lexosh si kryetari këtij komisioni kërkesën që të ka ardhur nga ministri i Brendshëm, që të thot zotri, ai është ministri i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë. Ai është ministri i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë. Zotri, atë ministër e ke votuar edhe ti atje në parlament, po, se është i dekretuar, ai është i votuar nga parlamenti, dekretuar nga presidenti i vendit. E ka fjalën nga ky kuvend. Është nga ky kuvend. Është nga ky kuvend. Është nga ky kuvend. Ju lutem mos i dëgjoni të përfundoj. Lejoni që të flas dhe më lejoni që urgjentisht të kthej këtë komision në shinën e lishmërisë. Pra, po thoshja, po bëj kërkesën për çfarë? Po shinën e lishmërisë. Pra, po thoshja, po bëj kërkesën për çfarë? Po thoshja që urgjentisht duhet t'i kthehemi lishmërisë. Urgjentisht. Hidhi në votim kërkesën siç të detyron ligji, sepse nuk e mbart ti kushtetin e këtij komisionit. Ti je një par në mes të barabartëve, drejton mbledhjet e këtij komisioni, thërret mbledhjet e këtij komisioni, siç ke bër dhe ke bër shumë mirë. Tani është momenti që të ka ardhur një kërkesë dhe i ka ardhur këtij komisioni, je i detyruar që secilit antar ta informosh dhe jo ta dezinformosh dhe ti thuash ka bër Partia Socialiste, sepse është gënjeshtër. Po është gënjeshtër Aslan, po mos hyr, mos u bëj dhe ti pjesë e kësaj gjë, se nuk ka bërë gjë Partia Socialiste. Po e the nga nuk ka bërë gjë. Partia Socialiste fiton zgjedhje. Partia Socialiste rienergjizohet. Këtë bën Partia Socialiste. Partia Socialiste shkon dhe bravo. Dhe bën opozitën që takuar të prasë. Të bën Partia Socialiste. Ministri i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë i votuar nga ky kuvend ka sjellë një kërkesë zyrtare dhe të thotë në zbatim të ligjit kam informacion të klasifikuar dhe për këtë arsye kërkoj në zbatim të ligjit për komisionet hetimore, në zbatim të nenit 12 të ka arrestuar i lexove vetë të gjitha arsyet që ti nuk i merr konsiderat urgjentisht hidh në votim kërkesën e institucioneve shtetërore. Ju lutem me qetësi. Urgjentisht. Jam dakord që t'i japësh mendim patjetër, por nuk e di, e harove thërriti ministrin, sepse e di e kujton këtë komision që është ky. Është ky dhe flet ky dhe ky është komisioni. Se ky mbart, të them në një llav, se ky mbart sovranitetin, ky mbart sovranitetin e popullit kur thua ky. Dhe nuk e kupton, dhe nuk e kupton. Zoti Gogu, sovranitetin, sovranitetin siç e ke verbin pastaj. Ato fjalët, prandaj mos e përdor sikur je në rrugë, se nuk je në rrugë, thuaj zoti kryetar, kjo është fjala, kjo është fjala e gjuhës shqipe. Me ky shko dhe merr përgjigje si fjala e gjuhës shqipe, dhe ato fjalë që ju keni në mendje janë fjalët që i përkasin kulturës tuaj. Kulturës tuaj, kulturës tuaj shoqërore, kulturës tuaj politike, kulturës tuaj profesionale. Nuk kam lidhje personave, dakor? Un kam lidhje vetëm me ligjin. Në këtë kuptim mbyllë kërkesën e procedurave të tua. Kjo është detyra e antarëve dhe parlamentarëve.
të hetojnë në zbatim të ligjit. Po, e përfundove kërkesa procedurale. Me durim, me durim, me shumë durim. Kështu që kolegë,